jam Blerdi Malushi, jam me lindur me 12 nëntor 1980. Unë kam punu në për media të ndryshme, në për televizion, po ashtu edhe në për radio, në për disa, që zduat i cekje se jam disa. Edhe në fund, mendova që për me qetë regjisor, u informova që duhet ta kesh një diplomë. Aja më shtyri që unë të regjistrohëm në Universitetin e Prishtinës. Këtu mbarova studime, tash jam i diplomuar, jam i vetmi në gjenerat i cili kam përfundu fakultetin ko rekorde. Sa i përket Blerdit është studenti cili takon i gjenerata e cila mund të them lirisht mbure me ta, mion, dhe besoj se çdo kinematografi, pa marrë parasysh, cili do po të regjione, po e marrë kështu si ma but pak, kish me i lakmu. Si ilustrim mund të marrë vetëm filmin e fundit të diplomës, kur skenarin më afroi, me qenë se Blerdi ka diplomu të une, në klastime, studentimi, kisha dyshim, sepse skenari nuk premton të shumë, po me qenë se disha se Blerdi nuk kapet diçka që ka nuk beson, dhe me qenë se une isha mentori i Blerdi, s'kisha drejt me fol, mu i vetëm notë, në fund me a rritu se me a zvuglu, dhe ishte befasie madhe se filmi shumë më tepër afronte se që ka afru skenari, ishte shumë viziv, kështu që nuk kishte diskutim mes neve se për notë gjithu pajtum 10. Kështu që edhe me këte diplom, faktikisht Blerdi po hinë në analet kinematografisë kosovare. Ne jemi para një simboli pavarësisë që është prapa meje. Është një krijus shumë i Zotit që është Fisnik Ismaili që e ka bërë këtë vepër. Ky simbol çdo vit ngjyroset. Tani është çdo shkronjë është ngjyrosur me uniformën e ushtrisë e cila ka vepruar në Kosovë. Për neve ky newborn tregon shumë. Tregon për shtetin tonë të ri, cilin duhet me zhvillu, po që shansat janë shumë vogla pa për krajën e tjerëve, sepse unë e ceka më herët, një njeri, një fëmijë i vogël, pa për krajët më dhenjëve gjithmonë mbetet i vogël. Edhe në qofë se rritet me trup, edhe në qofë se bëhet i madhë, ana ti intelektuale mbetet e vogël. Ne kemi nevoj për krajë intelektuale, me na integru sa ma shumë në Evropë, që edhe ne me i tërgu forësa tona që ka qenë Kosova me protesta, me demonstrata, që në vitet 81 kanë qenë të protestat ma të mdoja që jenë bo. Unë kom fillu më rritë me atërim, edhe në fund e Psova lufte në vitin 99. Pastaj, unë e kom qenë i ri halot 18, edhe kanë ardhë disa njerëz, një cilët ne kemi besu, që kanë qenë klagjës tonë, dhe që kanë qenë pjesë e ushtrisë cilët janë marë me luftën edhe ne kanë thonë që më të vërtet duhet më largu sepse në qoftë se nuk largohemi gjithë kanë me i vërë. Ne s'kemi mujtë me mbrojt dyrë tona, nuk kemi mujtë me mbrojt pragun tonë sepse s'kemi pas forcë. Ne kemi mbrojt qatë sa kemi mujtë, s'kemi dash më largu prej vendit tonë ku kemi jetu, ku jemi ri. Mirë po erë një moment kur dash milion gjitha edhe me ikë vetë. Pastaj kemi ikë, vendin më të afërt e kemi pas Shqipërinë. Që kemi kalu, kemi esëm kom deri atje. Deri sa kemi kalu rrugës për Shqipëri, kemi pas disa pengesa që ne asnjëherë nuk kemi pa. Kemi kalu në mes të pragave të tankseve në mes, që ka qenë komplet i blindu në kufiri, edhe jemi fut në mes. Kanë gjujt me Kalashnikov të nalë, që me na qëtësu, janë qëtësu gjithë për momentit, ka orë një gjip i madhë, me shumë ushtarë, edhe në kanë leju me ecë. Sepse ata aprun lajmi që kanë kry një masakër tjetër, me një vend tjetër, edhe po të njëjtin dit nuk do ishin me rritë rejtingu në vrasjeve.
Ndoshta ka qenë një fat i mirë për ne, por shumë i keq për ata të cilët i kanë vrarë dhe janë zhdukur sa datë ne nuk e dim kush janë. Ku janë? Po, edhe kush janë? Sepse kemi shumë zhdukur që ende nuk i dim. Në luftë, lufta kontribuohet në disa mënyra. Dikush lufton me armë, dikush lufton me këngë, dikush lufton me film, dikush lufton me një shfaqje në teatër. Arti është i vetmi institucion i cili mundet me tregu pas luftën, se si ka qenë lufta. Unë e kam tregu për një pasoj të luftës, që mu më vrandë shumë edhe me pengonë shumë, a mirë me thonë. Pas lufta, sepse ka shumë nana që nuk i din ku i kanë fëmijët e vet. Ka shumë gra që si din ku i kanë burrat e vet. Edhe ne duhet mi ditë se ku janë ata njerëz, pa ku me varos. Edhe për diplomimin tim unë vendosa me bo një film, i cili quhet Shadow, Hija. Ata janë halon në hije, nuk dije se ku janë. Kur i kam vendosë këto fotografi këtu, gjithë ta njerëz janë zhdukën. Kur erdha me i pa se kush janë, sepse disa për ty në i njofë. Po njerën ndër ma kryesor që janë, është Driton Luhani, i cili ka qenë edhe djali klasës sima. Me Dritoni kom qenë klasë, ka qenë një ndër shokët e mi matë mirë. Edhe kur e pash fotografinë e këti, atëherë më ka shti hala ma shumë me bo këtë film. Edhe me bo zhurëm shumë a shumë për mi gjithë trupat e këtë në djemëve të ri, këtë në vlaznive dhe motrave të mija që po i shumë. Unë kam punu me dy aktorë. Aktori kryesor ka qenë Shpëtimi, edhe një aktore që është shumë i mirë, e talentuar, Maki. Momenti kur kam bisedu me Shpëtimin për këtë film, për këtë skenar, për ata ka qenë pak e habishme se ka pas vjetë që ka prit me bo një film bashkë me mu, sepse na kemi qenë edhe miq. Momenti kur unë jakum të regu skenarin se qka bëhet fjallë në këtë film, Shpëtimit i ka përshy tepër. Edhe dere sa unë ju më bo gati me gjirimit e filmi, sepse janë disa faza që duhet më bo storyboardi, më regullu mirë, më gjithë skena se ku do me gjiru. Atër, ku pas shumë telefonata për Shpëtimit, Blerdi, kur për gjirojnë filmin? Hajde ta gjirojnë filmin se së kam pritjet, këmë hinë karakter, po pëlqen. Pas të kemi fillu me bo prova, Maki ka qenë automatikisht e përzgjedhur ai me pasi e kom pa që ka lutë me një film tjetër, ka përqy shumë mënyra saj aktrimi, edhe e kom ftu e ka pranu këtë ftesë, ka lutë mas miri që është dashë me bo këtë rolë.